Heroizmin e Selman Kadris u këndua e u fol shumë. Në fshatin e tij të lindjes në Cërcë të Istogut, ende e kujtojnë aktin e tij të vitit 1938, kur ai e vrau vojvodën serb Milić Karstën. Qëtu në shirë një konfuzi. Si pas të 32-vjeçarit Zogne Zirexha, Miliçi kishte marrë Selmanin partizan pesh në këtë lumë, ndërsa ja kishte besuar edhe pushkën. Kanë shukë, unë tha nuk po muj me bajt pushkën, qaqëran. Edhe ja ka dhonë usë kështar. E kur kishte arritur momenti i shumë pritur nga Selmani, Miliçi kishte marrë vesh se nuk ka shpëtim. Nuk e ka pa që për i trezitit me pushkë. I ka thonë që Selman pëllur me pushkë. Edhe me isa asë një asë dytë, është që anë anë dhe i bjenë. Dytë. E dinë sa nana ti kelon pa të vetë mindjallë. Sa shpia i këtë... Por tani afro 8 dekada me vonë, është reaktualizuar mundësia që burri Trim të këtë pasur lidhje gjaku me sërbet. Është një portal që ka ripublikuar veprën e historianit Liman Rushiti, kujtime për levizjen kaqake, ku Selman Kadria paraqitet si njeri i besueshëm i Miliçit dhe nipi kërstiqve të Istogut. Vet Rushiti i tha klanit përmes telefonit se librin e bazojnë deklaratat e banorëve të zonës, por me këto nuk po pajtohet nipi i Selman Kadris, që tani është në mërgim. Unë agron Jashar Hasanaj, nipi Selman Kadris, ju lutëm atyre që janë njerëz të ndershëm, që mos ta ofendojnë figurën e të ndjerit Selman Kadria, i cili e hoqi zullumqarin, katilin, vrasësin që i terrorizoi shumë familje shqiptare, krye qëtnikun vojvoda Milić Karstën në vitin 1938. Familja Selman Kadris është ndër familjet më të vjetra në fshatin Cerc. Baba i Selmanit ishte Kadri Ferizi, ndërsa nëna Fatimia ishte nga fshati Mojstiri i Stogut. Lidhjen e Selmanit me sërbët e mohon edhe një historian. Unë kam të konstatuar dhe gjithashtu të verifikuar nga njerëz me kompetencë dhe nga rajonia që do të thonë nga fshati Cerc se nëna e Selman Kadris quaj Fatime, ndërsa jati quaj Kadri. Ndërsa për një veprimtar të hërshëm të çështjes kombëtare, pretendimet se Selmani kishte lidhje familjare jo shqiptare nuk çojnë pesh. Çfarë është më rëndësi? Sepse nëse ashtu kshyrim ne shumë dëshmor kemi se kanë qenë, domethënë, një pas të malazezve apo të serbëve, kanë luftuar për atë vetë, për atë dheun e babalarve. Pushka e Selman Kadris është pushkë që ka qenë shumë me kohë edhe ka qenë me vlerat mëdhaja. E afërsinë e Selmanit me Miliçin, bashkëshatarët e tij arsytojnë faktin se serbi kishte fuqi të madhe. Me kon ka djesh Miliçi e ka mor? Po. Veç i ka himrana. Bile banorët thonë se familja Kadria kishte pësuar nga vojvoda. Vetëm djalë që ka pas. Ja ka pre, e ka vra, e ja ka pre, ja ka hje kry, durt, kamt, e ka cëptu edhe ka shtin thes. Edhe ja ka qu Kadris edhe grus Kadris. Hiq me letë nuk ishin shpëtuar as familjarët e tjerë. Sa di kreshme ja ka vra, 8 moshkuj. Frika për Miliçin ishte futur edhe tek fëmijët. Gjyshe tuna, u ka thonë fëmijëve ndjep, kur ka kajtë fëmijë ndjep shuj se përve Miliçin. Pas vrasjes e vojvodës e Istogut, Selmani doli maleve ndërsa fshatarët e ti, përjetuan dhunë të ashpër nga gjandarmeria serbe. Por re ka të unë ju në re, rehan gati, rehan hi. Pasi Selmani nuk ishte arritur të kaloj kofirin për Shqipëri, ishte kthyer në fshatin dhe kishte kërkuar ndihmë nga daja i babës, se ti, i cili e maskoi si grua, por në fund e tradhoi. Ku shkon çatje mas çati kashi çatje? Ka çaj kashinë që është, që aty të në shibojnë fjalë më e, domethënë më maramën, kur drip i pshosa kic. Për këtë, ky ishte paguar nga regjimi serb. Selmani pas tradhtis zihet i gjallë nga gjandarët, por plagëve të mëdha nuk mund të rezistoj. Më në fund, Selman Kadria... Trupi ti po shon në këtë vend, bashkë me doshkrimin që i thurët lavdi,